Më rikthyer sërish në studio të dashur miq dhe mbetemi sërish tek teknologjia, por sot do të flasim për një kamerë version më të fundit nga Sony, që duket të jetë shumë e mirë dhe profesionalisht flet. Çfarë duhet të dim për Sonin? Çfarë duhet të dim për këtë Venice 2, kamera më e fundit e Sonit, një profesionale më saktë. Duhet themi që është një kokë me red, sepse kjo kamerë kushton shumë. Thuaj një çmim sa mund kushtoj kjo Venice 2? 2.000 euro. Më shumë? Rrit. 8.000 euro? Jepi. Më shumë se 8.000 euro. E ke parasysh Audin e fundit sa bënte? Se mbaj më. Blen vetëm lenten e parë të kësaj kamerës. Po kjo kamerë, çfarë ka në këtë kamerë? E po, do ta zbuloni dhe ju se çfarë ka në këtë kamerë? Ndiqni insertin dhe kuptoheni. Sony prezantoi kamerën e Kinemas Venice 2, një aparat kinemaje digjitale i nivelit të lartë që krahasuar me gjeneratën më pashme të lançuar në 2014 ofron funksione të reja, një dizajn kompakt, regjistrim të brendshëm dhe mundësinë e përdorimit të dy sensorëve të ndryshëm, 8.6K i ri full frame 8640 për 5760 piksel ose sensori origjinali Venice 6K. Ashtu si në versionin e mbarshëm ne ende gjejmë ISO nga 800 deri në 3200 me bazë të dyfisht, filtra ND të integruar me 8 hapa dhe shkencën e ngjyrave totalisht të rinovuar, shumë të vlerësuar për paraqitjen natyrale të toneve të lëkurës dhe përputhshmërisë me një gamë të gjerë lentesh, duke përfshirë modelet me ato të Sony PL dhe E-mount, që mbështesin përshtatës për një gamë të gjerë lentesh. Cinealta Venice 2 mbështet lloje të shumta fotografimi, duke përfshirë full frame anamorfik dhe super 35 mm, të gjitha me një resolucion minimal prej 4K. Fal mbi kampionimit të madh të ofruar nga sensori 8.6K, imazhet e shkrepura në Venice 2 kanë reduktuar zhurmën dhe përmbajtjen më shumë informacioneve në prodhimet 2K ose 4K. Si rezultat, kamera është gjithashtu e përshtatshme për VR, V8X dhe kamera për konfigurime të prodhimit virtual, duke ofruar një përvojë gjithëpërfshirëse dhe imazhe të gjalla, veçanërisht kur përdoret së bashku me ekranet e mëdhenj LED me kristal, kontrast të lartë, pikërisht nga kompania Sony. Pas reagimeve të drejtë për drejta të marrë nga komuniteti i prodhimit, Venice 2 është projektuar me një trup më të lehtë dhe më kompakt se modeli më parshëm. Pavarësisht është 44 mm më i vogël dhe rreth 10% më i lehtë, shasia e Venice 2 mbështet regjistrimin e brendshëm XOCN dhe Apple 4K ProRes 4444, por edhe 422 HQ, pa regjistruesin AXIS R7. Përmirësimet të tjera të bazuar në reagimet e përdoruesve përfshin fleksibilitet të shtuar. Shasia Venice 2 ofron funksionin unik të këmbyeshëm të bllokut të sensorit të imazhit. Trupi i kamerës zbulon automatikisht sensorin dhe ndizet pa kërkuar ndryshime ose riinstalime të firmware-it. Sensori origjinal 6K mbështet shpejtësi më të lartë të FPS. Trupi i Venice 2 përfiton nga kartë e re me shpejtësi të lartë 6.6 GB për sekond për regjistrimin 8K 60 frame për sekond. Lexuesi ekzistues të kartave të memorisë AXIS, duke përfshirë AXIS R3 nëpërmjet ndërfaqësuesit Thunderbolt 3. Përveç saj, ndërfaqja e përdoruesit Venice 2 është e njëjtë me modelin origjinal, por përfshin disa përmirësime. Venice 2 me sensor 8.6K do të shpërndahet duke filluar nga shkurt 2022 dhe një version me sensorin 6K të parainstaluar do të shpërndahet në mars 2022. Përveç kësaj, Venice 2 mund të përdoret me sistemin e zgjerimit të Venecias duke përdorur sensorin ekzistues 6K, ndërsa një sistem zgjerimi gjatë së fundit për sensorin 8.6K pritet të dalë në fillim të vitit 2023. Çmimi, le të themi pak i lartë, $59.000 për këtë kamerë.